Përshëndetje dashur teleshikues, dritare televizioni, kthehemi me intervistën e ditës me Muar Mal Peçin për të prekur zhvillimet më të fundit. Në fakt vetëm pak minuta më parë dashur teleshikues, shqiptarët pa me sytë e tyre, pa në realitetin politik të së vjetrës përballë një zonje, përballë një gruaje ku flamur noka dhe gazment bardhi sulmoni flutra açkën vetëm për fjalimet. Këto janë pamjet që shikoni në këto momente dashur teleshikues, por është një situatë papranueshme, një situatë e cila tregon për klasën politike dhe për mendsinë e vjetër kësaj klase politike, e cila në këto 33 vite ka bërë akuza, por nuk ka mbajtur kur përgjegjësi dhe nuk ka bërë akte politike. Aty shikoni dy njerëz, gazment bardhi i cili më përpara ka sulmuar me fjalët e tij flamur nokën për vila dhe për vilat e Gjiret Larzin, ndërsa sot janë aty bashkë duke mos mbajtur asnjë përgjegjësi personale. Do doni ta shikoni me këtë moment dashur teleshikues. Të nderuar koleg, të nderuar koleg, kjo është mbledhja e parë e sesionit të vitit 2024. Ju uroj një vit të mbar çdo kujt. Jemi të detyruar, të nderuar koleg, që nga sot siç e dini nga sot, po. E tani, po Makinacioni i fundit i qeverisë shqiptare për të miksuar ekonominë me kulturën është vetëm Këto janë pamje dashur teleshikues se sapo ndodhen sonë komisionin e medias dhe të ligjeve. Në fakt, një komision i cili do duhet të analizonte dhe të fliste duke pasur bazën kryesore të ngjarjeve të zhvillime apo dhe ndryshimet e qeverisë gjatë ditës sotme, flamur noka dhe gazment bardhi së bashku me një pjesë të deputetëve të ri themelimit e kanë bërë të pamundur vazhdueshmërinë e këtij komisionit. Kanë sulmuar një zonjë Flutra Açkën, kanë sulmuar Merita Bakiun, të cilat janë dy zonja të cilat nuk kanë pasur akuza për bashkëpunim me Edi Ramën, por nuk kanë as shenja korrupsioni. Në fakt për të folur për këtë çështje se çfarë po prodhon e gjithë kjo situatë, kemi një lidhje Skype antarin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, zotin Sidi Hasanaj. Zoti Hasanaj, përshëndetje. Përshëndetje, mirëdita. Zoti Hasanaj, në fakt e treguam dhe njërë pamjen dhe për qytetarët, por dhe për ju, si antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Në fakt, çfarë do thonë ato pamje për ju? Nuk di t'jam i përgjigjur saktë si antar i Këshillit Kombëtar, po mund të flas shumë më natyrshëm, si një mashkull, si një burrë, që do me thonë të pamje për mua. Unë nuk e di, do me thonë, që fëtë ekziston një femër dhe një grua në botë që mund të më nëzisi mua të bëja të veprim të ajsaj, kushdo që fëtë ajo grua. Po marë shëmbullin edhe asaj që ispi unë i sigurimit të evoran një sajtë, s'ka në tizë e kushtë shemi, një njeri u japri sa t'i bejdishtë, s'ka bërë dhe një djipria ka qëtër pantera e zezë e komunizmit, edhe në qofë do ishe vetë në zmija ogja aty, unë dhe bëja të vepin në zmija ogjas. Jo më ndaj dy zonjat të ndërruara, dy zonjat të cilat janë krenaria e Shqipëris, krenaria Elbasani dhe është Flutura Açka, është shkrimtarja, ke proklamuar ndërkomtarisht me shmime nga më prestigjozet në poezi dhe në shkrimtari. Është nderë i qytetit e Elbasanit dhe është vajzë e qytetit e Elbasanit. Reflekton intelektualitet, shpirt
të pastër politikani dhe vizion perëndimor në çdo veprim dhe në çdo gjest të saj. Zonja Merita Pakiu, nga ana tjetër, është një nga zonjat më të nderuara të rrethit Krujës, e cila aty ka një specifik, është një grua pa bashkëshort. I kam ndodhin fatkesi, sëmundjat, ja kam marrë bashkëshort nga jeta. Është një grua e cila ka çarë jetën vetë dhe ka rritur një fëmijë vetë. Unë nuk e di se si një buratin si Flamur Noga mund të bëj të imitoj veprimin e Kraqat, ose të bëhet në mundje, me mikrofonin duke i dhënë brylin Merita, zonjës Merita Bakiu. Unë këtë a nuk ai do ta kuptoj. Qoftë ata duan dhunë dhe gjatë, ne jemi gati dhe të përgjigjemi, nuk ka asnjë problem fare. Ne kemi përgjigjen 8 janare, mund të përgjigjemi kur të duam. Edhe unë personalisht mund të përgjigjem kur të duam, kur të doj ka punoka, se gaz barit të përputin fare. Problemi është po është zgjidhje kjo, sepse dhuna ushqen dhunë, por nuk është zgjidhje. Po nuk është zgjidhje, po se nuk e kuptoj çfarë kërkojnë. Domethënë, kërkojnë që të ndalojnë komisionet hetimore. Të ndalojnë komisionet parlamentare për të krijuar komisionet hetimore. E vetëmja mënyrë që kjo të bëhet është i drejtohet gjykatës kushtetuese. Tani, ata gjykatës kushtetuese nuk i drejtohen dot, se gjykatës kushtetuese, nëse ata e legjitimojnë gjykatës kushtetuese, do legjitimojnë arrestimin e padronit të tyre ekonomik dhe padronit të tyre politik, Sali Berishës. Se gjykatës kushtetuese është e njëta gjykatës kushtetuese që para pak muaj, para pak javësh, në kohë rekord, i ktheu përgjigje studentët mjekësisë dhe hodhi poshtë në projektin e Tiranës për studentët mjekësisë mos largohen jashtë shtetit pa kryer 5 vite në Shqipëri, shërbim pas shkolle. Ishte një nga gjykatë kushtetuese që e kundërshtoi fort kryeministin e Tiranës. Po ata nuk duan ta pranojnë këtë gjë. Që ose ata pranojnë këtë gjë, pranojnë që gjykata kushtetuese ka quajtur të rregullt dhe ka dhënë ditën e jeshile për arrestimin e Sali Berdesit, siç thot Gazbardi. Këta në ata nuk e pranojnë këtë veprim. Në vetvete, qëllimi nuk është obskurantizmi, pengesa e përparimit të jetës parlamentare dhe për të krijuar një produkt pozitiv për qytetarët me komisionet hetimore. Çfarë komisionet hetimore? Gazmen Bardhi aty paraqitet me Resh është dhe Bukur, paraqitet me Flamur Nogën, i cili për komisionet hetimore më të rëndësishmin që ka vetëm një person e ka për atë komisionin parlamentar. Për investor strategjik në Bregdet, nga Zami Mane, Qet Kastrati, Bashkim Ulaj, Salilari, Alexander Franga e të tjerë gjikuria, të tërë ta i përmëndin me marrë Lulzim Basha dhe ta duhet bërë komision parlamentar, si këta për pastori parat e tyre në Bregdet, dhe bëri depozitim Partia Demokratike me firmën e sekretarit i kurt përgjithshëm të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, Sali Berisha bashkoi votat me Tiranën, me Flamur Nokën dhe kundërshtuan atë. Nuk doin ta ngrihnin komisionin hetimor për investime strategjike në Bregdet. Çfarë kërkon Gazmend Bardhi? Apo kërkon që të rritë në kratë armët të mikut të Suel Qeles, Flamur Nokës. A e Gazmend Bardhi që ka thënë që Flamur Noka është në miku i Suel Qeles në Elbasan, nuk e kam sunu, e ka thënë Gazmend Bardhi. Gazmend Bardhi që ka thënë që Flamur Noka, me Myftar Lumneshin, patroj parat e grupit B5, grupit B2, që është e grupi, që trafikon të kokain, ka bia në Gjermani. Edhe nuk po flasë për Fatim Dautaj, në absolutisht jo, se e nga troj gjithmonë me një person që s'ka ditje fare. Bëhet fjalë për ato fotot e Vila Artigiano që i ka publikuar vetë Gazmend Bardhi. Me një ndyrësirë, më falni për shprehjen, i cili thotë kam shituar apartamentin në blok dhe marr apartamente diga e Tiranës që është 3000 euro metri katror e marr me e kam bler për 800 euro metri kam bler gjithkatin e apartamentit, me atë do kërkoj atë do luftoj vjedhjet e Tiranës. Po ai është kontingjent kriminal, ai është kontingjent i spakut. Dhe bëjnë ato veprime. Aq të shëmtuar. Kush është qëllimi? Ja e ndalove fluturatën që mos bëj komisionin hetimor për media sot, edhe për kulturën dhe për librin, që ishte tema e komisionit parlamentar e hetimor. E çfarë pastaj? Çfarë tani si bëre? Çfarë tani ti do të Karrige, fillove të kërcenin sigurisht në klube striptizmi, Gazbardi me Elvin Salianin, mbi Karrige, në dirigjencën e Sali Berishës. Ai miratoi buxhetin më të fryrë dhe më të madh në sasi parash dhe më të kanalizuar në të njëjtën kohë paradoksalisht me i përqendruar vetëm 4 duar oligarkëve me 4 vepra publike e bëri për 4 minuta. Ti vetëm që nuk e pengove, po ti e lecove punën. Çfarë arrin ta me këtë? Në anën
Jo, do doja vetëm të ndaloja përsëri në këto zhvillime dhe do doja jo vetëm ndaloja në këto zhvillime, por do doja gjithashtu gjatë ditës sotme, ndërkohë që bëhet diskursi me Zot midis Flutra Açkës dhe Bardhi dhe Flamur Noks, në anën tjetër Bardhi ka bërë akuza ndaj Basës Zagar i shitur tek Edi Rama, ka thënë. Si u duket kjo gju kur gazmen Bardhi rrugtimin politike ka të falur nga Lulzim Basha? Gazmen Bardhi, me deputetet e ti, është duke marë tendera, panele solare, rikëthim pronash, preferencial, që të gjitha kujem për rikëthim pronash, pas një nuk i merë, pas të 30 vite, rikëthim pronash preferencial në qëndër të kavajës, liget kontratave të majmet nga nga e institucioneve dhe endëve të qeveris me këto prona që i rikëthen, gjithmon në bekimin e Dirandës, është duke i shërbyrë një person i cili është hipoteka e Dirandës për pushtetin që është tani Berisha. Zotja Sanaj, mund t'ju ndërpres pak sa të lexoj një reagim të Zotit Bardhi i cili ka thënë ndër të tjera absolutisht i keqardhur nga debati me kolegët e opozitës. Por është fakt i njohur që opozita është një betejë kundër majorancës në kuvend. Dhe çdo opozitar duhet të jetë krahasnesh në këtë betejë dhe jo përballë njësoj si Edi Rama. Tentativa për të provokuar me normalitet të rem i kolegëve të opozitës nuk mund të jetë kurrë strategjia e një opozitari. Ajo është vetëm strategjia e një të paburri që vetëm vetë rinë në shtëpi e kujdeset shtoj katet në kulla, ndërkohë që keq përdor për fasat të pazareve në kurrisë të demokratëve dëshmërinë e disa zonjave deputete që vazhdojnë të besojnë në gënjeshtrat e tij. Ky ka qenë reagimi i Zotit Bardhi. Le të definojmë fjalën i pabur për njerëzit. I pabur do të thënë që mund të jap ky fjalën dhe të bëj të kundërt në asaj fjalës tënde. Mund të jap ty pesë, të bëj të kundërt në asaj që kam dhënë pesë. Unë ty të jap bashkëpunimin tim, shfrytëzoj aksesin që ti mua më jep dhe të godas në çdo informacion që unë kam. Tashi, është gazmen Bardhi që ka katapultuar nga rruga në kupolin e Partisë Demokratike nga Lulzim Basha, apo është Lulzim Basha që ka katapultuar nga gazmen Bardhi? Është e kundërt. Gazmen Bardhi u katapultua në kupolin e ndrejtuesit të Lulzim Bashës. Gazmen Bardhi u bë bashkëpunëtor i Lulzim Bashës. Gazmen Bardhi i ofrua ashensor, jo karige, jo shkallë, po ashensor, u katapultua në të gjitha hierarkitë më të larta të drejtuesit të Partisë Demokratike dhe karrierën më elitare të Partisë Demokratike. Në base pa meritokraci. Por nuk e gjykoj të këtë. Asgjë nga kjo nuk ju bë me pa dëshirën e tij. Ai ka qenë e kupertë e Lulzim Bashës, që kjo e ka planuar. Mund të mos ta njohësh njëri për një ditë, për dy ditë, për tre muaj, po për nga 2013 deri 2021 nuk ka mundësi mos ta njohësh, ose në qoftë se është debil noterik, nuk e di qoftë është debil noterik do t'i gatë në Bardhi edhe mund tjetë. Po, unë nuk besoj që është kjo, është kjo rast. Ai, në qoftë se, më ndjes, në qoftë se, ai ka ndjon bukë të shpjerë Lulzim Bashës. Në qoftë se ai ka shpërndar kafet të shpjerë Lulzim Bashës. Në rastin e një fatkeqësie familjare të Lulzim Basha. Dhe paralelisht me këto veprime që ka bërë, ka akuzuar për të njëjtat akuza, të pabur, i lidhur me krimin, shpërdor gratë për të krijuar incidente, të njëjtat akuza që ka shkuetur sot, i ka përdorur për Flamur Nokën dhe për Sali Berishën. I njëjti zvaranik rrodh, më falni për etikën, për mungesën e etikës, të njëjtat shprehje ka përdorur. Tani, si vjetë e mi këti person? I njëti person nga akuzon Flamur Nokën që shto numin e kateve si ushtari Shefqet Kastranit, i njëti person të talë akuzon në Lulzim Bashë. Pra ndaj duhet a i ligji për shpifjen. I njëti person akuzon Sali Berishën që ka vrar 26 veta në dyrdec, dhe është i lidhë me krimin, i njëti person akuzon të Lulzim Bashë që do të qonde në prit gjyë zlonja të nderuara. Parlamenti do apo nuk do Gazmen Bardhi, është normal në funksionimin e tij. Parlamenti është normal, jo për një arsye, jo se është qeveria demokratike, jo se është qeveria e Tiranës e mirë, pozitive, konstruktive, dhe ka hapur dorën e institucionalizmit me opozitën. Absolutisht jo. Nuk është kjo arsye. Parlamenti është normal, sepse parlamenti po ecën në ullin e kushtetutës. Pra, në qoftë se për komisionet parlamentare ne kemi kërkesa që duhet krijuar, në shumë komisionet parlamentare
kanë firmosur dhe vetë futura aska, dhe vetë vënja me i tabakiu që të kryohen, ato tashmë po do gjykojnë gjykatën kushtetuese, do jetë përgjigje nga gjykata kushtetuese, nuk kjetë përgjigje nga piruetat e gazmen bari dhe visa liajnë të dhe e pamunokës. Ata maksimumi mund të kalujnë gardin, të kalujnë prapë nga natjetër e gardin. Nuk të kërinë asë një vlerë të shtuar ata për institucionalizmin dhe konstitucionalizmin e jetës parlamentare. Nuk ka lidhje kjo. Atë e bën vetëm gjykata kushtetuese. Dhe faktori ndërkombëtar me ndërmjetësimin e tij që ju bën këtyre elementeve. Zoti Asanaj, të doja të ndaloja pak në një reagim të zotit Basha, i cili ka thënë tur për këta burracak të vegjël që mendojnë se duke sulmuar zonjat me dhunë verbale tregojnë forcë. Kjo vetëm provon se sa të dobët janë. Si u duket reagimi i kryetarit të Partisë Demokratike për këtë incident që ka ndodhur në Komisionin e Ligjeve dhe Medias? Pati Suleiman, zoti Basha do që nësh në natyrën e tij, në qasjen e tij, ai nuk është një politikan që do të i hedhë zjarr dielli benzinë zjarrit në këto momente, por për dor një gjuhë maksimumin e etikës në maksimumin në këtë kontekst emocional që ai mund të ketë. Normalisht kam gjithë një kontekst emocional dhe unë që po pas kam një kontekst emocional shumë të ngarkuar në këto momente. Kam mikë ndime zonjën Puturaska, kam shumë mikë zonjën Merita Bakiu, dhe më vjen shumë keq kur shikoj burra që bëjnë veprime dhune, ushtrojnë dhunë, fort. Do me që them, a do t'ja mërë do të mikrofonin Flamu Noka, zonjës Merita Bakiu me dhunë, që se nuk do ishte mashku, që do ishte gjinja e saj, do ishte një femë. Jo, po qa po përdojrë ta një muskujt, nda i zonjës Merita Bakiu. Kjo është diferenta që bënë aty në parlament. Po aty është për të përdojrë mëndin, për të përdojrë zemën, për të përdojrë integritetin moral, autoritetin në profesionin e ty si deputet. Nuk është për të përdojrë muskujt. Përdojrë muskujt dhe një përdojrë me mua, Flamu Noka, dhe shikoj. Qo pëse do? Ja, bi u pëtesë kur të toj Flamu Noka, me skuksin, qo pëse do? Po nuk është ajo që kjo nuk është zgjidhje zoti Asanaj, se nuk është zgjidhje për të matur forcën, ani ne duhet diskutojmë mbi ide. Po nuk është zgjidhje që me një zonjë që ka vdekur bashkë shorti ti përplas kuri, e përplas me kurisë, që kurien mundin. Që se bëri këtë me Pierin Dreuna, kur e shau nga familja. Po ndë ti urë, kur li kokën. Që se kam bërë të në njërë 10 vjetë, 11 vjetë opozitarizëm me asë një njeri. Po pse me tom doqin vete i puste dorën, sa që ta konta aty në fortorin e parlamentit. A pse vetë një qashin gjitha deputetet sa liberishe se Lulzim Pasha më rao Arben Doka? Lulzim Pasha thoshe nuk e di qëfar jam, jam kërta i Partisë Demokratike, apo jam i deputetet sa liberishes në 2013-2017, që më vinë me ankohen me qajnë si fëmi, më rao këtë, më rao aji. U bënë tabel qitje, nga deputeti Prenga të Arben Doka të deputeti Marsis Madhe, ishtë Arua e Mitani. Sterkaj, u bënë si tabel qitje. Dhëmbët edhe mjekrat e deputetit. Zotë Asanaj, kjo nuk është një shembull që do duhet dhënë edhe në 2023. Me zonjat që janë të papa familje që kanë burin në botë, në jetën tjetër e nxjerrin flamur, e nxjerrin botën aty, ata e nxjerrin natën aty. Ajo është përgjigje. Po emër zotri, sido që tjetë puna nuk është aji, nuk është aji komision që ku që farë do të dyshoj fati njeriu. Aji një komision për media, një komision për kulturë. Që mund të kapë është me muskuj? Përdojsh më ndaj një gruaj që nuk ka asë bashkëshor të mbrojë. Pse do të bështë? Ka që janë ta njërës? Dhe ko këte i del në për gjitha mediat, i del formularit e deklarimit, që thot e kam bler shpin të palatja të Arresullit me 800 euro metri katorë të dike liqeni. Gjitha din që aty është me 3.000 euro metri katorë, po e ta e dhanë me 3.000 euro metri katorë, se është ekskluzive, nuk ta shetë njëri. Zotë Asanaj, në qëfë se ndalojmë dhe pak në zhvillimet politike dhe ngjarje, gjatë ditës djeshme ka qarkulluar një lajmë për ambasadorët që kanë përgjinshtruar zotin Basha. Unë ngrit një stui, por në fakt për qenë korekt dhe me teleshikusit, diskursi zotit Basha nuk kishte aji që u përcol në opinionin publik. Ju vetë, si e shikoni gjithë të zhvillime që pëndodhin brenda Partisë Demokratike, sepse duket sikur Partia Demokratike është në një moment vërtet jo shumë të vështirë, po duket sikur momentin e saj më të keq, kur i ka të gjithë kundër. Përveç gazetarëve, të cilët japin opinionet e tyre dhe siç e keni këtu ndritare që ju mundet të shprehni opinionin tuaj, por pjesa më e madhe keni një sulëm që edhe në rast se ju do duhet të përgjigjeni. Po. Unë sfidoj të gjithë gazetarët duke për duke njësur me zotin Osman Stapa. Tani, ata një kemi kolegë, kështu që
Jo, të qenë edhe korrekt, ai nuk ka ashtu, nuk mund ta mbroj dot se nuk dua, un kam bërë një tjetër shkrim që kam pas një tjetër qasje, por duke qenë se kemi koleg, nuk është mirë dhe nuk është këtu si zë të mbrohet dhe un nuk mund të bëj mbrojtësin e tij për një gjë që un mendoj ndryshe, por do doja të qëndronim në parim. Te më lut bëj paratë se keni shumë drejtë të vëni ndjes. Kam bërë një reagim sot publik për zotin Osman Stafa. Tere un mendoj që politikanët duhet janë gjithmonë më të përulur edhe ndaj gazetarëve. Për mua gazetarët janë një nga grupet e interesit që janë të herojt e Shqipërisë, kushte mizerabël, me paga mizerabël, luftojnë për të informuar opinionin publik. Po flas për gazetarët e terrenit dhe gazetarët në studio, nuk flas për analistët, është edhe gjë analistët, ose është edhe gjë punëtarët e mediave. Po flas për gazetarët. E mirë fit. Mes tyre pa diskutim nga më të spikatur është zoti Osman Stafa. Politikani ka mburoi pushteti, ka mburoi politike, ka mburoi lidhjes ekonomike dhe nuk mund të shi barabartë. Është asimetrik pushteti i tij në krahasim me gazetarët. Kështu që në këtë kontekst, politikani gjithmonë duhet të jetë në maksimumin e dashamirësisë, mirëkuptimit dhe durimit ndaj politikanëve. Kur ti asnjëherë ti shantazhoj, asnjëherë ti godasi, asnjëherë ti pret ti linçoj me gjunjë të tij, ai ka dhe shumë ndjekës kanë vrapa dhe mund ta kthejnë në gjuhë linçuese shumë lehtësisht ndaj një gazetari, por kjo është një qasje despotike, një qasje një politikani lindor që unë e urrej dhe e përçmoj. Kjo është një gjë. Dhe një gjë tjetër është që të përballen të gjitha perspektivat, të ne shikojmë një fakt, një çështje, por të arritur të vërtetë. Se kjo është e vërteta në vetvete, definicioni i të vërtetës kjo është. Përballja të gjithë perspektivave për të zbarur të vërtetën. Tani, zoti, unë e sfidoj në këtë aspekt të pyetjes së Osman Stafa. Jo diçka tjetër. Përkundër atij, për mua ai ka gjithë mbështetjen e tij, mbështetjen time që ai të vazhdoj në maksimumin e kritikës ndaj Lulzim Bashës. Pa diskutim, ai do ketë gjithmonë mbështetjen time. Dhe kushdo gazetar ta kritikojnë Lulzim Bashën për çfarë ju duhet atyre ju duket e pa drejt në veprimtarin e Lulzim Bashës. Gjithmonë do kem mbështetjen time kushdo gazetar, asnjë problem. Ideja është që një gjë është kjo dhe një gjë është përthekajnë e përpallemi, ku më ngrej një akus të lutem faktore. Unë bje vërrejta që... Vedëm të kërkoj djesë që t'jesh pak i koncentruar dhe për shkak të minutajshit. Lulzim Basha dje, është sfit për të tërë gazetarë dhe për gjithë me djetë. Lulzim Basha ku nuk ka thënë që Bashkimi Europian, se dhe Bashkuarët Amerikës dhe ose Beodili me Britaninë e Madhe, kanë negociuar një marrëveshje mes meje dhe Partisë Demokratike Delita Liberaj dhe Partisë Socialiste me Damian Gjiknuri. Kjo pyetje ju bën nga zoti Osman Stafa kancelarive perëndimore këtu. Kjo ishte një pa vërtet. E vërteta është që Komisioni për Reformën Zgjedhore ka qenë inaktiv dhe i ngrirë dhe për muaj të tërë, sepse kshu intereson e Tiranës. Sepse kshu intereson kryetarokracia e Tiranës, që dihet me reformën e 2008-s, me reformën aktuale. Kjo intereson dhe Gjasmin Bari dhe Flamurinov. Se për çfarë bën zhurmë sot ata? Që të marrin medalje i dalluar i doktorit, dhe doktorit i vëjnë emrin numri 1 dhe numri 2 në listë. Nuk i intereson atyre një reformë zgjedhore që mos ketë më lënditje sipas Klemencës së Sali Berishës, po të jetë sipas meritokracisë. Me sa duket kemi një problem Skype, jemi duke diskutuar me antarin e këshillit kombëtar, po, mund të vazhdo, zonë Sanaj. Ajo që ju intereson atyre është pikërisht që të ketë, të qëndroj në fuqi, kjo reforma zgjedhore aktuale. Dërsa, Lulzim Basha është prerur, si me zonë dhe me figurë, dhe është me video, dhe është qartë fare që është me video, si dhe me deklaratën e tij në Twitter, në platformën X tashmë, që në basi një periudhe që ishte disfunksional Komisioni Reformës Zgjedhore, me ndëryrjen e faktorit ndërkombëtar SBA, BE, Britani e Madhe dhe SO, ose BE, Odilit, është rikthyer në punë dhe së shpejti do nisi puna për procesin për reformën e zgjedhore 2025-ës. Dhe falenderoj për këtë ndihmë, jo për diçka tjetër. Ndërkohë, kjo u proklamua gabimisht fare, u shtrëmërua dhe nuk u bë pa qëllim, u bë me qëllim, dua të tregoj që është në marrëveshje zoti Basha me zotin Rama. Në marrëveshje me zotin Rama janë ata që marrin 4-64 kate kull mes Tiranës dhe nuk ndihen fare. Zoti Basha ato kulle ka quar në SPAK dhe gjitha kullet do i qojnë në SPAK, Partia Demokratike. Ka lidhje me pazare zoti Basha. Ata janë fantazit mundje dhe Berishës, cili nuk e di ca përdor kësa naks, edhe letë për revolucionet demokratike.
nga kati 12 i palatit. Megjithatë, edhe përgjigjen për zotin Ermir Bylykbashi, i cili tha, komisioni duhet jetë bipartizan dhe përfaqësimi duhet jetë në bazë të numrit të deputetëve. Nëse parë themelimi ka më shumë deputet, do të marrë dhe kryetarin tjetër në vendin e Kerit Ali Beg. U dha përgjigje dje nga OSB Odiri. Direkte kryetari OSB Odiri, në bazë të asaj deklarate të zotit Bylykbashi, shkoi dhe takoi e Kerit Ali Beg dhe si kryetarin e bashkryetarin e reformës zgjedhore. Pra, si OSB Odiri, si faktori ndërkombëtar, e kanë dhënë të qartë përgjigjen. Njohin interlokutor pal zotin Lulzim Pasha, sekretarin e Partisë Demokratike dhe e Kerit Ali Beg si bashkryetar i reformës zgjedhore dhe Damian Gjiknuri e Partisë Socialiste në anën tjetër. Por, ka diçka këtu. E vetëm një propozim në reformën zgjedhore që është do mblidhet. Do mblidhet dakord, por çfarë do mblidhet? Se ka një propozim të vetëm, nuk ka 7 propozime. Ka vetëm një propozim. Propozimin e Lulzim Pashës. Lista të hapura, votë diasporës, votimi në numërim elektronik dhe Shqipëria një zonë elektorale. Pra, në momentin që Partia Demokratike depoziton kërkesën e saj për dhe depoziton draftin e saj për reformën zgjedhore, në atë moment ai draft edhe pse është i vetmi draft i depozituar, në atë moment Amerika, Europa, Bashkimi Evropian dhe Britania ndërmarrin presion, ndërmarrin presion ndaj qeverisë për të nisur punën komisioni hetimor. Kush ka sy, është racional, ka mundin e pas, ka mundin e pas dhe zemrën e bardh për ta parë realitetin që ta shikoj. Kush shikon nga kati 12 akoma shpirtat e fëmijëve të vrarë në Gërdec, edhe kulla 64-4 në anën tjetër e dritarës që shtohen, dhe të vazhdoj dhe të thotë që Lulzim Pasha është me Diramun. E ka marrë përgjigjen. Zotë Asanaj, dhe një pyetje të shkurtër fare dhe për arsye minutazhi, cili do të jetë aksioni i Partisë Demokratike, sepse pritet nga Partia Demokratike të paktën nën kryetari zoti Bejko ka dhënë deklarata që Partia Demokratike nga janari do të jetë më aktive. Çfarë të presin qytetarët nga Partia Demokratike po të jesh i koncentruar për arsye kohë, lutem? Do goditen të gjitha pikat e forta të sistemit rilindje Sali Berisha. Pika e saj e fort është, e para është reforma zgjedhore, kryetarokracia e cila vendos diktatin e kryetarëve dhe diktatin e partive të mëdhaja mbi çdo intelektual dhe mbi çdo zë të lirë në vend. Pra, kap burgos demokraci. 1. 2. Program ekonomik për të goditur gjithë oligarkët që financojnë dhe që nuk janë ushtar të Sali Berishës dhe Diramës, po janë aksioner dhe bashkuftar dhe janë lidhje simbiotike mbaj njëra tjetërën, me ligje antimonopol, me ligje anti-oligopol, me projekte, me ofert taksimi për t'i dhënë për krajet maksimale, për të marrë për krajet, për të krijuar një bashkëpunim me biznesin e mesër, biznesin e vogël dhe profesionat e lira, që janë shpirti i kapitalizmit, ligjit e kriminalizimit do zgjerohet më shumë me vettingun politik, për të goditur akoma dhe më shumë ata që Shtetet e Bashkuara Amerikës janë dorë në zoti drama nga dritarja, si me dekriminalizimin dhe me shpallet më ngrata, si Vajgjush Dakua, Qifra Kipi, Tom Doshi, dhe a i fëti nga dritarja, pasi ata janë të rrënë atera, duke i bërë përsëri motoral elektoral në teren, atere do bëtë ligjit dekriminalizimin i vendimun politik që dhe kukullat e tyre dhe pasarësit e tyre në parlament të digjen anë këtë ligjë. Dhe në këto ullin do vazhdoj gjithë po them aktiviteti i Partisë Demokratike, pra në çmontimin e sistemit. Ky është një sistem dhe është një sistem autokratik par excellence i formës lindore. Zotë Asanaj, ju vetëm për arsye kohë, ju falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për kohën tuaj. Faleminderit shumë. Ishim në lidhje Skype me antarin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, zotin Sidi Asanaj, ku prekëm fakt atë që çfarë ndodhi ditën e sotme. Në fakt ishte e tutshme, ishte një situatë e cila nuk tregon dhe jo vetëm nuk tregon as gjetërje për mundësin e politikës shqiptare, por si edhe një alarm social. Dhe një alarm social të thoja jo vetëm për alarmin politik se si duhet cilën politikanët shqiptar, por dhe çfarë raportit dhe se si deri ku duhet i kenë kufit e tyre në sjelljet politike. Duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.